Këngëtari serb i ftuar special në festën e birës reagon bashkia e Korçës. Këngëtari serb, Goran Bregović, është i ftuar në festën e birës në Korçë, ku do të këndoj për para publikut atë natë. Mirë po, ky lajm nuk është pritur as pak mirë nga shqiptarët e Kosovës, të cilët e kanë konsideruar Goran Bregović si një nga artistët që ka frymëzuar masakrat e serbëve kundër Kosovës. Në një deklaratë për mediat, bashkia e Korçës ka deklaruar se këngëtarët propozohen nga një kompani që merret po ashtu me organizimin e festës, por aprovimi apo jo i tyre i takon bashkisë. Larisa Katundi, nga zyra për media e bashkisë Korçë, ka sqaruar publikun se ende nuk është aprovuar ardhja e këngëtarit serb në festën e birës. Bashkia është organizatorja e festës së birës. Pjesa e kontaktimit të këngëtarëve është një marrëveshje që kemi me një kompani e cila na sugjeron se cilët këngëtar mund të marrim. Patjetër, aprovimi kalon nga bashkia, por këngëtarët propozohen, pra pjesa e organizimit të show-t propozohet nga një kompani e kontraktuar. Ne fillimisht akoma nuk e kemi promovuar dhe nuk kemi nxjerr materiale promocionale sa i takon kësaj pike. Nuk e kemi aprovuar akoma. Varet prej nesh, ka deklaruar ajo. Ajo shpres se kjo çështje po trajtohet më shumë politikisht se sa nga ana artistike, pasi sipas saj festa e birës nuk ka lidhje me politikën dhe s'ka lidhje me respektimin e politikave. I kam lexuar portalet dhe e di që në fakt është kontestuar dhe është diskutuar shumë kjo pjesë, por nuk është era e parë që ai vjen, sepse ai ka bërë dhe një koncert në vitin 2006 në Tiranë. Kështu që nuk është era e parë që ai po vjen në Shqipëri, dhe jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën ka qenë. E di që është kontestuar kjo, e di që është diskutuar, por besoj se trajtohet më shumë politikisht se sa artistikisht. Në fund të fundit, festa e birës është një festë që nuk ka lidhje me politikën. Është art dhe nuk është se ka lidhje me respektimin e politikave, ka thënë Katundi.